Pinin, po thëm. Cilën pin? Për cilën pin? Pinin e bankës. Cilës bankë? Bankës llogarisë personale. Provo toli toli me të të madhe. Jo bre toli, jo bre nuk e toli toli. Katër numra janë. Jo shkrunja. Me numra Dilindja Gijës. Hu! Ha? U gjet. Sa mirë. Po, po se unë e Gijës, po ja di ditëlindjen. Bile, bile, për çdo vjet shkoj ja çoj ca lule, thëm Gije. Urdhëroni, kur të vi ta rrasi llup ftyrës. Ama pinin. 1996. Gjashtë e i thujmë kështu, mrapsht, si nëndsh. Po. Hajt, bravo, James. Hu. U çel. U çel! U çel. Çe, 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 çe. U, çka kjo konto more kështu? Çka po thotë be? Qyre more llogaria? Bilanci? 1.42 cent. Qa ka thonë Gandhi nëntor? Kush o Gandhi bre? A, ja pas pa nonën pas ka rrë. Ka, po ka bo më budal se që u konë.